departamenti, antar këshillit kombëtar. Nëse un zgaboj, i ka dalë emri dhe gjatë procesit të emrave për kandidat për deputet, nëse nuk gaboj gjatë procesit fundit. Keni ju një koment për këtë pasi, duhet thënë që ndryshe nga çfarë logjike tjetër, ky rast është zgjedhje e juaj personale, pra është tek prurit e reja që ju keni sjellë në parti. Pra si e shpjegoni faktin që një prurit e re që ju e keni evidentuar dhe piketuar për shkak se ka mbaruar shkollën jashtë, vjen nga një familje djath, temi ju teni e ngrinë në karrierë, jep një post të rëndësishëm, ja, duke si kërë pëj ofroni një perspektiv në parti tuaj, befa shkollën dhe bëhet zëvëns minister, Jedi Ramës. Keqardhje kam, sepse është një personi cili investoj shumë për të evidentuar me ideologjinë e djathët, me mendimin liberal ekonomik, bërë investimin e ti, dhe papritur, morë një vendim për cilën sigurisht është vendimi ti, nuk mund të ndërhyrë në vendimin individual që ka marrë. Por, mendoj që kam një keqardhje për investimin e madh që bëri në këtë drejtim, duke shpalosur edhe publikisht qëndrimet e tij pro tregut, pro sipërmarrjes lirë, kritikat e tij ndaj qeverisë, ndërsa 5 muaj para zgjedhjeve kur tani që përkushtimi i gjithë secilit matet nga mobilizimi me çdo kusht për të larguar këtë të keqe. Dhe për cilën ndryshimin, bëri zgjedhjen e tij. Zoti Basha, ju nxorët një njoftim ku në fakt e akuzon partia demokratike. Më saktë nxorën një njoftim. Nuk kemi nxjerrë asnjë njoftim për këtë çështje. Nuk kemi nxjerrë, ka dalë publik. Jo, janë lajmet që ndoshta kanë rrjedhur në media. Dikush mund të ketë parë. Atëherë le ta themi kështu. Ka dalë një shkresë partisë demokratike ku bëhet fjalë që në nëntor 2019 personi në fjalë është përjashtuar. Dhe është shkarkuar nga gjitha temi ofishet e tij në Partinë Demokratike dhe akuza ishte rënd, pasi ai kishte krijuar një lëvizje, pra bënde një lëvizje diversioniste të paguar yes. nga klient të qeverisë. Me thënë të drejtën, duke qenë kështu është shkresa. Vendimi para një viti, formulimi i shkresës ndoshta nuk kujtohet, po ka një çështje statutore aty, për cilën statuti është i qartë, ka të bëjë me antarët e Këshillit Kombëtar duhet bashkëndajnë vlerat e Partisë Demokratike dhe etj. Dhe mesa duket, ky ka qenë vlerësimi pas shpallës një lëvizje apo të një sepse duket të çuditshme që kjo shkresë del pas një viti, nëse kjo pas një viti ka qenë duhet kishte dalë atëherë. Nuk ka pasur asnjë njoftim zyrtar nga Partia Demokratike për këtë çështje, me siguri burimet tuaja ka do media që ka publikuar këtë. Thonë ka rrjedhë pa dashur. Tani politika i ka këto. Shpeshherë edhe brenda shtëpisë ka një përpjekje të ashpër konkurrencë. Dhe nga njëherë kjo nuk merr format më të. Megjithatë, ajo që ishte formuluar në atë shkresë te mund ishte rënd pasi thoshte që po krijon një lëvizje paralelisht pra dhe në shqetësi ka krijuar një lëvizje të mbështetur nga klientët e qeverisë ose ato që ju i quani oligarkët. Dhe ndërkohë dikush mundi thot, zoti Basha na flet për oligark, zoti Basha jeton në vilat e oligarkëve. Dhe ka bërë shumë, me thënë vërtetën, buj lajmi që ju në kund pandemis ikët nga shtëpia juaj, nga apartamenti juaj aty ku ju jetoni në periferi temi të qendrës së Tiranës dhe zgjodhët të jetoni në vila private. Me thënë vërtetën, unë jam interesuar pak, e di që ka dhe një arsye personale në këtë mes, për cilën ndoshta nuk është mirë ta themi, por gjithsesi në syt e publikut, që kërë